Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit Portfolio për sonte. Vazhdojmë edhe më tej të flasim për futbollin e femrave dhe kësaj radhe po flasim për një sukses të dyfisht, apo siç do të thoshte miku im Sedat Limani, double success. Gjithmonë, patjetër. Mirë se vjen në Sportfolio, themelues edhe menaxher e ekipit të vajzave dy Korriku. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Vjen mirë që na keni ftuar. Po, është e vërtetë. Po në anën tjetër, në anën e majt, i kemi edhe aktorët e suksesit. Loela Ahmeti, faleminderit shumë që je sonte me neve. Përshëndetje, është kënaqësi të jam këtu me ju. Unë jam domethënë Loela Ahmeti edhe jam kapitine për ekipin senior. Faleminderit shumë. E në anën tjetër kemi edhe Rina Mehmetin. Erin, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën. Jam shumë krenare që jem këtu sot me juve, me ndonjë intervistë bashku, që kena arrit më bu kampion si këtë vit. Suksesi dyfisht. E ke përmend shumë moti rrugtimin e dy Korrikut, edhe synimet me ekipin e vajzave, edhe një prej fjalëve që ke përmend ka qenë inkuadrimi Super League, titulli kampionit edhe dalja në Evropë. Po, është e vërtetë. Dalja në Evropë është tek hala. Po, është e vërtetë. Do të thonë na unë kohën kur kam folën atë kohë 2021 që ne është një strategji që është ndërtu mbi bazë shnosh, edhe mbi asaj që unë normal atë që kom synu zakonisht ja kom arrit. Si vjet ja kom dëshmu jo vetëm dy Korrikut, cilëve i kom tregu që projekti jam 2027 vazhdon të jetë i gjallë, edhe pikat tona i kena mri. Do të thonë me si vjet kismet, do të thonë vish në Super League do të him mas shpallës kampionit. Edhe Evropa normalisht nuk është tash një vjet na flasim edhe për Evropë. Po këto tjera. Po flasim për UEFA Champions League. Po. Po këto tjera janë bërë tek prej asaj që keni pa synim. Absolutisht, domethënë nuk më thonë që vitin 2024-25 kam qenë viti jon, 25-26 gjithçysh kam qenë jone, edhe 26-27 gjithashtu. Po flasim për një diçka që unë e kom projektu edhe në bazë asaj që kom po edhe kom analizu. Edhe mandej njerëz që kom sjell offer më vetit, edhe normal edhe lojtarët cilat unë kom menuar që do të më qenë pjesë e jonja për me arritë të qëllimi. Joel, për ekipin e dy Korrikut, sa ka qenë i vështirë ky sezon me arrit deri te titulli i kampionit? Po fillimisht ka qenë domethënë një periudhë e re, domethënë se me lut për prej u17 çavë në seniorit, domethënë ka qenë fillimi i ekipit, sa është kriju ekipi. Ndryshim i madh. Po ka qenë një ndryshim i madh, edhe tani pas e ka pas për shembull shumë ardhje të reja, edhe derisa kena arrit domethënë me mu bashku me njëra tjetrën, me kriju atë atmosferën e mirë. Ka qenë pak e vështirë, po me punën e paljoshme trajnerave, me ndihmën e menaxherit, kena arrit me mu shpall kampion. A është e vështirë me qenë kapitene lidera e ekipit? Është pak e vështirë, se gjithmonë do të me morë shumë përgjegjësi, domethënë ndaj lojtarëve, do të me morë më shumë përgjegjësi se sa lojtarët tjera, do të më konë gjithmonë komunikuese, me bashkëpunu me njëna tjetrën, mi përkryon njëna tjetrën, mi u thonë gjithmonë fjalë të mira, që mi motivu, me vazhdu, edhe pse për shembull ndoshta ndonjëherë mujna me bën ndonjë gabim në njëna tjetra, po kena arrit, domethënë, edhe unë me ndihmën e lojtarëve tjera kena arrit mu shpall kampion. Fantastike edhe në komunikim, a? Absolutisht, përnaj kjo është pjesë e sajna për shkak se përvoja saj prej moshës 3, mandej qenurit edhe pjesë e kombëtarës të Kosovës, domethënë është normal, është privilegj, po është edhe një farë përgjegjësie, edhe normal falë edhe trenerëve tona, po ne edhe trenerat tonë të korrekt, po edhe trenerave kombëtarës, për me ka vajzat tona çdo ditë më shumë, po e shfaqin talentin e tyre, jo vetëm futboll, po edhe në komunikim. Erinën e kemi kapitenet të U17-shave, e sezonet e ju ka qenë pak më i komplikuar dhe më dramatik. Po normal, na domethënë këtë sezon e kena pas domethënë më vështirë se edhe të na kanë ardhur lojtarë të reja, u domethënë çfarë thotë Leila me kriju atmosferë më të mirë, për edhe lojtarët tjera mundi sa më rehat në ekipin ton. Kena pas vështirë, kena pas shumë lojë të rëndësishme që u domethënë për me vendos për titullin kampion, po na nuk kena dorëzu, kena luftu deri në fund, domethënë secila çik në ekipin ton e ka jep maksimumin prej fillimit të sezonit deri në fund, kanë luftu shumë fush, domethënë kanë derdh njerëz, janë munduar në maksimum që na me marr domethënë edhe këtë vit domethënë më shpall kampion.
Mboni përshtypje një statistikë për shembull te Liga Juve patët mbi 100 kusur gola të shënuar dhe vetëm 3 patët pranuar. Po, do të thonë, na kena luftu që do të thonë me jap sa më shumë golla, që me pas gollaverazhin do të thonë tepër të lartë, e me marr sa më pak golla. Amo ja keni dal ka gjaha? Po. 3 gola vetë pranuar, krejt kampionatin. Po. Çu keni dal? Po, tu bashkëpunu do të thonë me secila me njëra tjetrën, tu mundu do të thonë secila me jap gol, me përkras secila me motivu njëra tjetrën, që edhe kena lu do të thonë shumë mirë. Në moshën tonë 14 vjeçare me qenë kapitene, a është për te përgjithësisë, a është edhe përmbushje për vitet pasuese që vinë për ty me u ngrit si karakter? Po, do të thonë është privilegj me kon kapitene, është përgjithësi shumë e madhe, po me ndihmën e trajnerave, me ndihmën e lejtarëve, që do të thonë ndëgjojnë lejtarët, mundohen me drejtu, me të ndëgjojnë, edhe do të thonë mendimin e tyre nuk është e vështirë, se do të thonë ato janë të ndëgjueshme, nuk është në sen që nuk bëhet, do të thonë çdo sen arrihet me punë. Për te suksesit dy korrikut, po dyja më apo pyetjen, për te suksesit dy korrikut, çka do thotë për Juve grumbullimi dhe pjesëmarrja me kombëtarën e Kosovës në futboll? Është krenari edhe nder me përfaqësu Kosovën. Sidomos më ka mi pasu gjitha gjeneratat edhe gjithmonë kanë qenë pjesë me kombëtarën. Kom arrit më konë edhe disa herë kam qenë edhe kapitine për ekipin edhe nuk besoj që ka ndjenjë më të mirë se me lujt për vendin tënë. Edhe sidomos ajo pjesa ku për shembull kena marrë pjesë në për shumë kualifikime dhe kena arrit domethënë mu kualifiku prej grupit B në grupin A, edhe ajo ndjenja kur e kupton që je kualifikuar është një ndër ndjenjat më të mira që e kam përjetuar ndonjëherë. Po edhe për mu gjithashtu njëjtë është do të thonë krenari me lu për kombëtarën e Kosovës. Këta shfrek para një javë kemi qenë me U16-at në Maqedoni, do të thonë kemi pas 3 ndeshje, i kemi fituar 3-at me rezultate pozitive, do të thonë. Pastaj kemi do të thonë jam kanë me U17 me kombëtarët e Kosovës, do të thonë kam dëshirë do të thonë me arrit do të thonë deri tek ekipi A, se besoj që secila çike ka ëndër do të thonë me mrit tek kombëtarja e Kosovës A për vajzat. Është edhe një herë them është privilegj dhe është kënaqësi me lu për kombëtarën e Kosovës. Çka ke? Më falja. Po të lutem. Është diçka që Kërkoj falje. Jo, e kuptueshme. Amo besoj edhe ti je krenar. Absolutisht, më thonë nuk ka dilemë për atë pjesë, më thonë është për mua ka qenë sa ka qenë privilegj ka qenë edhe krenari për këto vajza, po më nej komplet stafin, po flas edhe trajnerat, edhe mjekët, edhe fizjat, normal edhe për kraja klubit ka qenë aty. Pa përmendë, më thonë, sponsorat që të kënë konë gjithmonë prapa neve, më thonë, sërë që ka pas nevojë, më thonë, ata jenë konë aty. Tash, më thonë, për mu është privilegj edhe krenari, po edhe normal edhe nder. Më thonë, është kërki qiftin e Loelës edhe Rinës, po ka dhe shumë tjera lojtare, cilat janë edhe pjesë kombëtarës, më thonë, për mu është me të vërtet një mburje edhe një arritje madhe, veç me i po këto mënyrën kur e zhvillojnë lojen, mënyrën se si e arritin deri te suksesi, edhe normal, më thonë, është prej punës të madhe që bëhet, më thonë, normal që suksesi nuk mungon, më thonë, jo vetëm te pjesa e klubit, po edhe te pjesa e kombëtarës. Më thonë, për shkak se normal dihet që punë botënisht, më thonë, nëse nuk ke lojtarë të mira në klub, kombëtarja nuk ka shansa me pas. As ekipi. Edhe as ekipi. Që do të thonë, kjo është e mira që kombëtarja do të thonë po vazhdo me furnizu pe ekipeve tona në Kosovë, pe ligave tona. Unë kisha inkuraju edhe më shumë vele kombëtarën, konkretisht po flasim për futboll për FFK-n. Parimisht ajo është dashur me qenë ideja, se është promovimi. Unë jam kanë idhëtar i asaj që dete pavarësisht me gjithë respektin që kemi për vajzat tona që i kemi në Gjermani, Zvicër e kështu me radhë. Unë jam idhëtar i asaj që ne duhet me i promovu, domethënë vajzat tona që i kemi liga tona. Unë jam idhëtar i asajna. Po njëjtën gjë ku më thonë edhe mbrana sa kam qenë në shkollim në UEFA. Unë më thonë për mu, UEFA Nations League është UEFA Nations League, do me thonë lojtarë që janë të kombëtarës, më thonë të ligave vendore, se me thonë. Po jo me UEFA Nations League me marrë lojtarë për Gjermanisë e për Zvicrës.
Më thonë ekip mjaftueshëm atë kualifikimin evropian që i ki atje, okej, merri, po do me ecë përpara, okej, po UEFA Nations League jepi mundësi, jepi djemve tonë, edhe në këtë rast edhe vajzave tonë. Më thonë, okej, kur do me mri një sukses, unë 19 ose po do me shku në kualifikime, okej, merr lojtare për Gjermanisë, për Zvicrës, është perfect, pse jo? Po, derisa na si prind, si trenera, si menaxhera, si klube, po bëjmë çmos që këto vajzat më ia dhon mundësinë me shty përpara, atëherë unë po mendoj që kombëtarja do të më koncentru më shumë me i dhon hapësirë vajzave tona në ekipet tona që i kem këtu në Kosovë. Domethënë vajzave për me i shty përpara. Po FFK ka politikat e veta, me gjithë respektin që kam, edhe me suksesi tregon vetë ju, domethënë, po prapë FFK nuk mund të pas sukses nëse nuk ka sukses te ligë. Domethënë, nëse nuk i mbështet ligat tona konkretisht ekipet e vendore. Po do me dalë të dita festës, të dielën e keni organizu komplet itinerarën e keni lënë, çysh ka me rrjedh dita e diel? Çka keni planifikuar? Të dielën është më thonë festet dy fesht, më thonë me koordinim me Federatën e Futbollit të Kosovës, ne kemi aranzhu komplet ditën se si ka me qenë, më thonë të dielën është fest për dy korikon, po normal edhe për Kosovën pse ja, ku ne do më thonë fillimisht do të kemi U17, do më thonë e kanë lojën e tëne, kundër presingut të Vitis, masi të përfundon në ekipe, më thonë loja, futen ekipi i parë, më thonë që të luajnë kundër Vizionit të Ferizajt, përfundon edhe ajo ndeshje edhe mandej, më thonë vinë, më thonë medaljet, më thonë është ceremonia medaljeve edhe kupave për të dy kategoritë. Loel, sa mendon që ka me qenë sfiduese tash për ekipin në inkuadrimin në Super League, niveli më i lartë i futbollit të femrave? Po tash vetë se ka fillu që më ngrit niveli më shumë të vojza, do me thonë edhe të Liga Por, ka fillu do me thonë gjithmonë të shkuat të ngrit është më shumë futbolli vojza, e tash inkuadrimin në Super League është pak më i rënd besoj, edhe ekipet besoj janë më të përgatituna, edhe na vjen do me thonë kjo periudha e shkurtë do me thonë që është pre-season na vjen që u përgatit më shumë edhe me punu më shumë se ato kanë, do me thonë, eksperienca pak më shumë, kanë luajtur me ekipe më të forta, edhe tash na do të më tregu që edhe na kena dhënë. Edhe na këtu. Erin, a është më vështirë me fitu titullin për herë të parë, a është më vështirë kur vjen puna me mbrojt titullin? Me të kallëzu drejt, më vështirë është me mbrojt titullin kampion, se mu bu për herë të parë kampion. Se me mbrojt titullin, do me thonë, është kohë e gjatë, do me thonë njerë bush kampion, po dosh me punu haljo më shumë, derisa ta arrin, do me thonë, me mbrojt çdo vit, do me thonë, suksesin në titullin kampion. Sedat, për sezonin e Super League, e di është pak herët, po sigurisht që keni bërë dhe planifikimet e juve, a do të ketë përforcime, a do të ndryshoj ekipi për Super League? Se nuk e keni lënë rastësi, sa besoj? No, absolutisht jo, asnjëherë. Thash, më thënë, planit të ne i planifikoj pajegje shumë. Por ata dhe i në orë të pojnë. E vërtet. Do më thënë, dy gjana vizdo është ta më këthy prapë të U17 që ne për me pojzat e kanë thonë maksimumin bashkë me trenerat, po një gjatë që do të me ditë na që të U17 që si vjeqet, do më thënë, nga viti kalum kur kemi qenë kampion me U17, do më thënë, ku ka qenë Loela, Agnesa e kështu me radhë, më thënë, janë hek 9 lojtare. Konkretisht 11 lojtare janë transferu. Nga, do të thënë, pej 17 janë hek, kanë dalë të seniorët. Wow. Edhe vajzat që i kemi sot, që janë kampione, janë vajzat që kanë qenë me U15. Do të thënë, desa të ekipet kundërshtare nuk kanë lëviz lojtarët. Do të thënë, janë konë po të njëjtat lojtare që keni pas komplet zhvendosje. Na kena pas komplet zhvendosje. Edhe tash me mri, me një moshë mesatare, do më thonë 14.5, më bënë kampione U17 që kjo do më thonë që një të na është të ndërtu diçka jashtëzakonisht pozitive. Anën tjetër, do më thonë se këtë Superligës na e kena pru pak vetën, e kemi testu, do më thonë gjatë fazës shkurt, do më thonë, edhe ma herë kemi luajtur thjesht nga me gjitha ekipet e ekipës Superligë, do më thonë ekipeve të Superligës. Edhe kemi bu një farë matje, do më thonë unë më ka vyj për me bu një matje, për pos, do më thonë që unë e kom monitoru vitin e kalum, edhe si vjatë, do më thonë ekipet e Superligës, që kom monitoru vazhdimisht,
se çka po bëjnë organizimi, më fal, lojtarët, gjitha pikat. Atëherë më thonë edhe kemi testu vetëm me pa ku jemi. E kemi po të disa teste, kemi pas humbje barazim më thashë më thonë në disa 5-6, më s'ka bosha 5 ose 6 teste kemi bo. Edhe kemi pa ku jemi, më thonë nuk jemi shumë afër aty, më stam kështu ndoshta aty një mund të jetë ndoshta një, eventualisht 2 ekipe mund të jenë aty të pak për neve. Po ma merr mendja me disa përforcime si në disa raporte ku ne kemi konsideruar me trajnerat që kem nevojë me përforcu, ato do t'i përforcojmë, po mos harrojmë që te ekipi U17 kemi disa lojtarë të cilat kanë me pas të drejtë me lojtë të seniorët. Po. Si që është rasti i Erinës, për shembull. Rasti i Erinës do të thonë me një leje speciale, kjo kam pjesë e Superligës Kismet edhe ma merr mendja aty ku është një repart që neve pak a shumë e menojna që nështë aden mund të na ndihmon, do të thonë Erina është aty edhe ma merr mendja që kjo ka me qenë një prej lojtarëve bashkë me Loelin dhe disa tjera, po sidomos këto dy jam që i kemi sot. Janë dy prej lojtarëve që më mendoj që janë jashtëzakonisht premtuese. Loel, Erin, faleminderit shumë që keconte me diskutu për skuadrën e Dykorrikut dhe suksesin e juaj. Edhe faleminderit që i tregut dëgjuesve historinë dhe rrugtimin e juaj. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe për meje gjithashtu. Sedat, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit dhe ju urojmë sukses sigurisht në rrugtimin tash Superligë. Faleminderit shumë edhe një herë, faleminderit Dukaxhinit, në Radio Televizion Dukaxhinit të sistemës të emisionit tanë. Sportfolios që gjithmonë ka qenë këtu edhe sarë do të thonë na ka ndihmu edhe na ka jo vetëm neve, po flasim përgjithësi, do të thonë sportin e femrave dhe të vajzave e ka promovu edhe ka bëu maksimumin, kështu që faleminderit te edhe komplet stafit tanë për këtë përkrahje dhe për këtë promovim. Faleminderit shumë.